Një uni me probleme që të të keni me lekuar nëse flini me grim, shkakton pushra, kur nuk i esh një makijash, kur shkoni në shtrat lekura juar me arpak oksigen, kimikatet irrituese në makijashe gjithashtu qëndrojnë në kontakt me lekuren, tuaj për me shumë kohë, duke qëndruar në fityrë gjatë gjithë natës. Kimikatet e dëmshme dhe mungesa oksigenit do të qojnë në krijimin e pushra. Mund të qojnë në plaket e parakoshme, ngjyrat artificiale dhe përbërësit e tjerë, e përbërës mund të shkaktojnë relaksioni kimike të dëmshme dhe të shpejtojnë plakjen e lëkurës. Blokon poret. Shumë produkte kozmetike veçanërisht ata që përmbajnë silikone dhe akrilik mund të blokojnë poret tuaja. Këtë përbërës depërtojnë poret tuaja dhe blokojnë bakteret dhe vajrat natyrore brenda tyre. Kombinimi i vajit, ndjersës, bakterive dhe qelizave të vdekura të lëkurës mund të qojnë në poret e blokuara. Jo qahën buzit. Kur mbani buzit, buzkoq gjatë ditës zakonisht nuk qëndron në mënyrë perfekte. Gjatë gjithë kohës, sepse ngrënia dhe pirja bëjnë atë të konsumohet shpejt. Por kur fleni, buzkoqi ka mjaft kohë për të thithur lagështinë nga buzit. Nëse nuk e fshini buzkoqin para se të fleni, ka shumë mundësi që të zgjoheni me buz të thata dhe të qara. I bën flokët dhe lëkurën të ndryshme. Kur shkoni në shtrat me grim, kjo mund të lërë një ulla në shtratin tuaj. Këtë pa pastërti do të merrni nga flokët dhe fytyra duke i bërë të ndryshme. Heqja e duhur e grimit para se të fleni është veçanërisht e rëndësishme për ata me lëkurë të ndryshëm, pasi mund të përketësojnë gjendjen. Lëkura juaj bëhet si e plagësht. Mbetja e grimit të gjatë natës e bën fytyrën tuaj të duket e plagësht dhe si e pajet, sepse produkti ka qëndruar në lëkurë për një kohë të gjatë. Thotja midisit dhe toksinat e tjera blokohen në grim. Nëse nuk i jepni lëkurës për shemb natën nga produktet kozmetike, kjo mund të mbetet duke të lodhur dhe të formojë disa rrugëlla.